Surja At-Taube me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Lirim i deklaruar nga ana e Allahut dhe të dërguarit të tij prej çdo detyrimi ndaj idhujtarëve me të cilët kishin bërë marrëveshje. Udhëtoni në përbot ju idhujtar edhe 4 muaj të sigurt, por ta dini se nuk do të mund t'i shpëtoni Allahut dhe se Allahu do t'i poshtroj mohuesit. Ja shpallja e Allahut dhe e të dërguarit të ti drejtuar njerëzve në ditën e haxhit të madhë, Allahu dhe i dërguari i ti shkëpusin çdo detyrim ndaj idhujtarëve. Nëse ju idhujtar pendoheni, është më mirë për ju, por nëse largoheni nga pendimi, ta dini se nuk do të mund t'i shpëtoni Allahut, njoftoj i mohuesit për dënimin e dhëmshëm që i pret. Për jashtim bëjnë ata idhujtar me të cilët keni lidhur marrëveshje e që nuk janë shkelur asgjë prej saj dhe që nuk kanë ndihmuar askënd kundër jush. Respektojeni marrëveshjen me ta deri në fund. Me të vërtet, Allahu i do ata që i friksohen ati. Kur të kalojnë muajt e shenjtë në të cilët ndalohet lufta, atëheri vritni i lujtarët kudo që t'i ndeshni, i zini robër, i rrethoni dhe u bëni pusi kudo. Por nëse pendohen, falin namazin dhe japin zekatin, atëheri lini të qetë, vërtet Allahu është falës dhe mëshirë plot. Nëse ndonjë nga i lujtarët kërkon mbrojtje nga ti Muhammed, mbroje, në mënyrë që ta dëgjojë fjallën e Allahut, e pastaj përcille në vendin e ti të sigurt, kështu duhet, sepse ata janë njerëz që nuk din. Si mund të keni idhujtarët beselidhje me Allahun dhe të dërguarin e ti, me përjashtim të atyre me të cilët keni lidhur një marrëveshje te xhamia e shenjtë, sa kohë që ata ti përmbahen marrëveshjes, përmbajuni edhe ju, sepse Allahu i do ata që i friksohen atij. Si mund të besoni, kur nëse ju mundin, ata nuk e respektojnë as fare fisnin, as marveshjen, ata ju kënaqin me fjalë, dërsa zemrat e tyre ju kundërshtojnë, shumica e tyre janë të ligjë. Ata i shesin fjalët e Allahut për një vlerë të vogël dhe i pengojnë njerëzit nga rruga e tij. Vërtet të shumtuara janë veprat e tyre. Ndaj besimtarëve, ata nuk respektojnë as fare fisni, as beselidhje, këta janë te i kaluosit e kufirit në të këqia. Megjithatë, nësa ata pendohen, falin namazin dhe japin zekatin, atëherë janë vëllezërit tuaj në fe. Kështu u shpjegojmë shpalljet njerëzve që dinë. Por nëse ata e prishin betimin, pas lidhjes së marrëveshjes dhe sulmojnë fen tuaj, atëherë luftoni kundër krerëve të mosbesimit, sepse ata nuk kanë besë që të mund të frenohen nga të këqijat. Vallë, a nuk do të luftoni kundër tyre që e kanë shkelur beselidhjen, janë përpjekur ta dëbojnë të dërguarin dhe kanë filluar të parët që sulmojnë? Val, nga ata keni frikë? Allahu e meriton më së shumë se ata që t'i friksoheni nëse jeni besimtar. Luftoni kundër tyre, që Allahu t'i dënoj ata me duart tuaja, t'i poshtroj, t'ju ndihmoj juve kundër tyre, t'i shëroj shpirtrat e besimtarve, dhe t'a largoj hidhrimi nga zemrat e tyre. Allahu ja pranon pendimin kujt të doj, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Vërtet mendoni se do të liheni të qetë para se Allahu t'i ketë njohur ata midis jush që kanë luftuar dhe që nuk kanë kërkuar aleat të tjerë? Përveç Allahut,
të dërguarit të ti dhe besimtarëve, Allahu e di mirë se çfarë bëni. Nuk u takon i dhujtarëve të përkujdesen për faltoret e Allahut, përderisa edhe ata vetë dëshmojnë se janë mosbesimtarë. Të kota do të jenë veprat e tyre dhe në zjarrin e xhehenemit do të qëndrojnë përgjithmonë. Faltoret e Allahut i vizitojnë dhe i mirëmbajnë vetëm ata që besojnë Allahun dhe ditën e fundit, që falin namazin dhe japin zekatin, e që nuk i friksohen askujt përveç Allahut, sigurisht që këta janë në rrugë të drejtë. Vërtet, mendoni se ai që u jep ujë haxhilerëve dhe mirëmban xhaminë e shenjtë është njësoj me atë që beson në Allahun dhe ditën e fundit dhe që lufton në rrugën e Allahut? Këta nuk janë të njëjtë para Allahut. Ai nuk i ullëzon në rrugë të drejtë njerëzit keqëbërës. Ata që besojnë, mërgojnë dhe luftojnë në rrugën e Allahut me pasurin e tyre dhe jetën e tyre, janë në shkallë më të lartë tek Allahu, pikërisht këta janë të fituarit. Zoti i tyre u jep lajmin e mirë për mëshirën dhe miratimin e ti, si dhe për kofshtet ku do të ketë kënaqësi të përhershme për ta dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Me të vërtet, vetëm tek Allahu është shpërblimi i madh. O besimtar, mos i pranoni për mbrojtës baballarët dhe vëllezërit tuaj, nëse ata e duan mos besimin më shumë se sa besimin. Kushdo prej jush që i merë ata për mbrojtës, është keqëbërës. Thuaj, nëse etërit tuaj, bi tuaj, vëllezërit tuaj, gratë tuaja, farefisi juaj, pasuria juaj që e keni fituar, tregtia për të cilën keni frikë se nuk do të shkoj mirë dhe shtëpit ku e ndijeni vetën rahat, janë më të dashura për ju se sa Allahu, i dërguari i ti dhe lufta në rrugën e ti, atëherë pritni deri sa Allahu të sjellë vendimin, dënimin e ti. Allahu nuk e ullëzon në rrugë të drejtë popullin e pabindur. Në të vërtet, Allahu ju ka ndihmuar në shumë beteja, si dhe në ditën e luftës së Hunenit, kur juve ju mahniti numri juaj i madh, por ai numër nuk ju solli dobi as pak, sepse toka ju duk juve e ngushtë, edhe pse është e gjerë, dhe kthyet shpinën duke ia mbathur. Pastaj Allahu zbriti qetësinë e ti mbi të dërguarin e vetë dhe mbi besimtarët, si dhe zbriti luftëtar engjëj, të cilët ju nuk i pa dot e i dënoi jo besimtarët. Kështu u shpërblyen mohuesit. Pas kësaj, Allahu e pranoi pendimin për këtë doj. Allahu është falës dhe më shirë plot. O besimtar, në të vërtet, i dhujtarët janë të papastër për shkak të besimit të kotë. Prandaj të mos i afrohen më xhamis së shenjt pas këtij viti. Dhe mos keni frikë nga varfëria, sepse po deshi, Allahu ju bën të pasur me dhuntit e veta. Vërtet Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Luftojini ata që nuk besojnë në Allahun, e as në ditën e kiametit, që nuk e marrin për të ndaluar atë që e ka ndaluar Allahu dhe i dërguar i ti dhe ata, midis atyre që u është dhën libri, që nuk e pranojnë fenë e vërtet, derisa të japin gjizjen taksën me dorën e tyre duke qenë të përullur. Hebrejt thonë, Uzeiri është biri Allahut. Të krishterët thonë, Mesihu është i biri Allahut. Këto janë fjalët e tyre, nga goja e tyre, i imitojnë fjalët e jo besimtarëve të më parshëm, i vraftë Allahu, si po shmangen nga e vërteta. Në vend të Allahut, ata kanë zgjedhur për Zotë rabinët dhe murgjit e tyre, si dhe Mesin të birin e Merjemes, ndërko që janë urdhuruar
të adhurojnë vetëm një Zot, përveç të cilit nuk ka tjetër që meriton të adhurohet, i lartësuar qoft ai mbi gjithçka që ja shoqërojnë në adhurim. Ata dëshirojnë ta fikin dritën, fen e Allahut me gojën e tyre, por Allahu ka vendosur vetëm që ta përsos dritën e vetë, edhe sikur mohuesit ta urrejnë këtë gjë. Allahu është ai që e ka dërguar të dërguarin e ti me udhërrëfimin Kur'anin dhe fen e së vërtetës për ta lartësuar atë mbi të gjitha fetë, edhe sikur idhujtarët ta urrejnë këtë gjë. O besimtar, në të vërtet, shumë priftrinj dhe murgj përlajnë pasurin e njerëzve pa të drejtë dhe i largojnë ata nga rruga e Allahut, ata që grumbullojnë arë dhe argjend dhe nuk e shpenzojnë për hir të Allahut, para lajmëroj me dënim të dhëmshëm. Do të vijë dita kur thesaret e mbledhura do të digjen në zjarrin e xhehenemit dhe me to do të damkoset balli, anët dhe shpina atyre, e do të thuhet: kjo është ajo që keni grumbulluar për veten, pra shijoni atë që grumbulluat. Vërtet, numri i muajve tek Allahu është 12, si pas librit të Allahut, që prej ditës kur krijoi qiejt dhe tokën, 4 prej tyre janë të shenjtë, si pas besimit të drejtë. Prandaj, mos i bëni vetes dëm, duke i shkelur këta muaj. Me gjithat, luftoni të gjithë kundër i dhujtarëve, ashtu si luftojnë ata të gjithë kundër jush, ta dini se Allahu është me ata që ruhen nga gjynahet. Vërtet, muaj i shtes është vetëm shtes në mos besim. Për shkak të ti, jo besimtarët shkojnë në humbje. Një vit e quajnë të lejueshëm, e vitin tjetër të ndaluar, për të plotësuar numrin e muajve që i ka ndaluar Allahu. Kështu, ata lejojnë atë që ka ndaluar Allahu, atyre u duken të bukura veprat e tyre të shumtuara. Allahu nuk i ullzon në rrug të drejt njerëzit mos besimtar. O besimtar, çfarë keni që nguroni e mbërtheheni fort për toke kur ju thuhet dilni në luftë në rrugën e Allahut? A jeni të kënaqur me jetën e kësaj bote në vend të sa amshueshmes, knaqësia e kësaj bote në krahasim me atë të botës tjetër është shumë e vogël? Nëse nuk shkoni në luftë, ai do t'ju ndëshkoj me dënim të dhëmshëm dhe do t'ju zëvendësoj me një popull tjetër. Ati ju nuk do të mund t'i bëni dëm as pak, se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Nëse ju nuk e ndihmoni atë Muhammedin, Allahu tashmë e ka ndihmuar ditën kur atë e dëbuan mohuesit vetë të dytin. Kur ishin në shpellë, ai thoshte shokut të vetë Ebu Bekrit: mos u mërzit, se Allahu është vërtet me ne. Atëherë, Allahu zbriti qetësinë e vet mbi të, e ndihmoi me një ushtri të padukshme engjësh dhe bëri që fjala e mosbesimtarëve të jetë më e poshtruara, kurse fjala e Allahut të jetë më e lartësuara. Vërtet Allahu është i plot fuqishëm dhe i urtë. Dilni në luftë, qofshi të shëndosh ose të sëmur, dhe luftoni me pasurin e jetën tuaj në rrugën e Allahut. Kjo është më mirë për ju, vetë si kur ta dinit. Si kur fitoria të ishte afërt dhe ulltimi i shkurtër, ata do të pasonin ty, por ju duk rruga e largët, dhe ata do të betohen në Allahun. Si kur të kishin mundur, me siguri do të dilnim bashk me ju, dhe kështu ata e shkatrojnë vetë vetën. Allahu e di se ata janë gënjeshtarë. Allahu të falë ty që u lejove atyre të mungojnë, para se ta kuptoje se kush të fletë të vërtetën dhe derisa ti njihje gënjeshtarët. Nuk do të kërkojnë leje për të mos luftuar me pasurin dhe jetën e tyre, ata që besojnë në Allahun dhe ditën e kiametit,
e Allahu i di mirë ata që ruhen nga gjunahet. Ty do të kërkojnë leje vetëm ata që nuk besojnë në Allahun dhe ditën e kiametit dhe që zemrat e tyre dyshojnë, ata luhaten në dyshimin e vetë. Sikur ata të kishin dashur të dilnin me ty, do të ishin përgatitur, por Allahu nuk e pëlqeu vajtjen e tyre, prandaj i pengoi dhe atyre ju tha, rrini me ata të pa aftë për luftë që do të ulen në shtëpi. Sikur të kishin dalë me ju, ata do t'ju shtonin juve vetëm të keqe, do të shtinin nga tresa midis jush dhe do të ngjallnin për çarje, sepse edhe ndër ju ka nga ata që u avon veshin, por Allahu i njeh mirë keqëbërësit. Ata edhe më parë përpiqeshin të të nxjerrnin nga tresa dhe t'i pështjellonin punët tuaja, derisa erdhi e vërteta fitorja dhe u tregua e qartë feja Allahut, gjë që ata e urrenin. Disa prej atyre hipokritëve thonë, më lejo të mungoj në luftë dhe mos më vërë në sprovë, ja ata ranë pikërisht në sprovë, me të vërtet gjehennemi i përfshin mohuesit. Nëse ty të vjen ndonjë e mirë, ata hidhrohen. Nëse të godet ndonjë e keqe, ata thonë, sa mirë që i morëm masat që më parë dhe largohen të gëzuar. Thuaj, do të na godas vetëm ajo që na ka caktuar Allahu, a është mbrojtë si ynë dhe vetëm tek Allahu le të mbështeten besimtarët. Thuaj, çfarë prisni për ne, përveç se njërës prej dy të mirave, fitores ose martirizimit, dërsa ne po presim që Allahu t'ju godas me dënim nga ana e ti ose me duart tona, pra pritni se edhe ne me ju do të presim. Thuaj, shpenzoni me hir a me pahir, nga ju nuk do të pranohet kursesi, sepse ju jeni vërtet një popull i mbrapsht. Dihmesat e tyre nuk do të pranohen, nga sa ata janë njerëz që nuk besojnë në Allahun dhe të dërguarin e ti. Namazit i afrohen vetëm në mënyrë të ngathët dhe nuk shpenzojnë nga pasuria vetëse në mënyrë përbuzëse. Mosu josho Muhammed nga pasuria dhe fëmijët e tyre, sepse në përmjet tyre Allahu kërkon t'i ndëshkoj ata në këtë jetë, kështu që t'u dalë shpirti duke qenë jo besimtar. Ata betohen për Allahun se janë në fen tuaj, ndërko që nuk janë prej jush, por janë njerëz frikacak për të treguar si janë në të vërtet. Sikur ata të gjenin do një strehim, shpel apo vend mbrojtjeje, do të niseshin atje me nxitim. Ka edhe të tillë që të qortojnë për shkak të ndarjes së lëmoshës. Nëse atyre u jepet ndonjë pjesë, ata kënaqen, por nëse nuk u jepet, për një herë zemërohen. Sikur ata të kënaqeshin me atë që u ka dhënë Allahu dhe i dërguar i ti, do të thoshin, na mjafton Allahu, Allahu do të na jap nga mirësitë e veta, edhe i dërguar i ti, ne vetëm tek Allahu i varim shpresat. Lëmosha e zekatit është vetëm për të varfrit, për nevojtarët, për ata që janë ngarkuar me mbledhjen dhe administrimin e ti, për lirimin e sklevërve, për të rënduarit nga borxhet, për luftëtarët në rrugën e Allahut dhe për udhëtarët e mbetur rrugëve. Këto janë detyrat e vëna prej Allahut, vërtet Allahu është i gjithdijshëm dhe i urt. Ka të atill që e shqetsojnë të dërguarin dhe thonë, a i dëgjon çdo gjë që i thuhet? Thua jo Muhammed, a i dëgjon atë që është e mirë për ju, beson në Allahun dhe u beson besimtarëve, a i është më shirë për ata midis jush që besojnë, kurse ata që e lëndojnë të dërguarin e Allahut i pret një ndëshkim i dhemshëm. Ata ju betohen për Allahun, për t'ju kënaqur, por është me drejt të kënaqin Allahun dhe të dërguarin e ti nëse janë besimtar. Val, a nuk e din ata
se për atë që e këndushton Allahun dhe të dërguarin e ti, është përgatitur zjarr i gjehenemit në të cilin do të qëndrojnë për herë. Ky është poshtërimi më i madh. Hipokritët druajnë se do të shpallet ndonjë sure e cila do t'i lajmëroj se çka në zemrat e tyre, thuaj, talloni po deshët. Allahu sigurisht që do t'a nxjerrë në pah atë së cilës ju i druheni. Nëse i pyet, ata do të përgjigjen, ne vetëm po bënim shaka dhe po luanim. Thuaj, a mos vallë me Allahun, shpalljen dhe të dërguarin e ti po talleni? Mos u shfajësoni, ju e muhuat fen, pasi patët besuar. Nëse ne i falim disa prej jush, për shkak se u penduan, do t'i ndëshkojmë të tjerët, nga se janë fajtor, nuk u penduan për talljen që bënë. Hipokritët dhe hipokritet janë të ngjajshëm me njëri tjetrin, kërkojnë që të bëhen vepra të këqija, e pengojnë të mirat dhe janë dorështrënguar. Ata e kanë harruar Allahun, por edhe ai ka harruar ata. Me të vërtet, hipokritët janë keqëbërës. Allahu u ka premtuar hipokritëve, hipokriteve dhe mos besimtarëve zjarrin e gjehennemit, ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Ai do t'ju mjaftoj atyre, Allahu i ka mallkuar dhe ata do të kenë dënim të vazhdueshëm. Ju hipokrit jeni, si ata që kanë qenë para jush. Ata kanë qenë më të fortë se ju, kanë pasur më shumë pasuri dhe fëmijë. Ata janë kënaqur me pjesën e vetë të kësaj bote. Por edhe ju po kënaqeni me pjesën tuaj, si që janë kënaqur edhe ata. Edhe ju jeni dhën pas të këqijave, ashtu si që ishin dhën ata. Veprat e tyre do të zhduken në këtë botë dhe në të tjetrën, ata janë të shkatëruar. A nuk kanë dëgjuar ata për popull që kanë qenë më përpara, për popullin e Nuhut, për fisin Ad dhe Themut, për popullin e Ibrahimit, për banorët e Medjenit dhe për qytetet e përmbysura të popullit të Lutit? Të dërguarit e tyre u sollën shenja të qarta. Allahu nuk u bëri pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetë vetës. Besimtarët dhe besimtaret janë miq për njëri tjetrin. Ata urdhërojnë që të bëhen vepra të mira dhe i ndalojnë të këqijat, falin namazin, japin zekatin dhe i binden Allahut dhe të dërguarit të ti. Këta janë ata që do të mëshiroj Allahu, se Allahu me të vërtet është i plot fuqishëm dhe i urtë. Allahu u ka premtuar besimtarëve dhe besimtarëve kopshte në për të cilat rjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmonë, si dhe pallatet të mrekullueshme në xhennetin e Adnit, por kënaqësia prej Allahut është shpërblimi më i madh. Kjo është fitoria madhështore. O i dërguar, lufto kundër mohuesve dhe hipokritëve dhe bohu i ashpër ndaj tyre. Strehimi i tyre është xhehenemi, sa vend banim i shëmtuar. Hipokritët betohen për Allahun, se nuk kanë thënë asgjë të keqe, por në të vërtet ata thanë fjalën e mosbesimit, mohuan pas pranimit të Islamit dhe synuan të bënin gjëra të paarritshme. Ata u bën keq dashës vetëm sepse Allahu dhe i dërguari i tij u kishin dhënë besimtarëve nga të mirat e tij. Nëse pendohen, do të jetë më mirë për ta, por nëse kthejnë shpinën, Allahu do t'i ndëshkoj me dënim të rënd në këtë jetë dhe në tjetrën, dhe ata nuk do të kenë kurfar mbrojtësi apo ndihmësi në tokë. Ka nga ata hipokrit që kanë bërë beslidhjen me Allahun duke thënë, nëse ai na jep nga dhuntitë e tij, sigurisht që do të japim lëmosh dhe sigurisht që do të bëhemi njerëz të mirë. Por kur ai u dha atyre nga dhuntitë veta, ato u bën kopratës dhe këthyen shpinën duke u larguar. Prandaj, a i u alidhi hipokrizin në zemrat e tyre, deri në ditën kur do të dalim para ti,
sepse e shkelën premtimin dhën Allahut, ata e kishin zakon gënjeshtrën. Val, a nuk e din ata se Allahu i ditë fshehtat e tyre dhe bisedat e fshehta? Në të vërtet, Allahu është ai që i di të gjitha fshehtësit. Sa por ata hipokrit që përqeshin besimtarët, që japin lëmosh me vullnet dhe tallen me ata që nuk janë në gjendje të japin gjë përveç fryteve të punës së tyre, Allahu do të tallet me ta. Ata do të kenë dënim të dhëmshëm. U lute për ta, apo nuk u lute, o Muhammed, Allahu nuk do t'i falë. Edhe si kur ti të kërkosh falje për ta 70 herë. Kjo, sepse ata e muhuan Allahun dhe të dërguarin e ti, Allahu nuk i ullzon në rrug të mbarë njerëzit e pabindur. Ata që mbetën në shtëpit e tyre, pas daljes për luft të dërguarit të Allahut, u gëzuan. Nuk u pëlqen të luftonin në rrugën e Allahut, me pasurinë dhe jetën e tyre duke thënë, mos shkoni në luft, në përvap. Thua ju, zjarri i gjehennemit është edhe më i nxehtë, veç si kur ta kuptonin. Le të qeshin pak në këtë botë, e të qajnë shumë në botën tjetër si dënim për atë që kanë bërë. Dhe nëse të kthen Allahu pas betejës të një grup i hipokritëve, e ata kërkojnë leje nga ti që të shkojnë me ty në luft, thua ju, o Muhammed, kur nuk do të vini me mua në luft, dhe kur nuk do të luftoni me mua kundër armikut? Ju ishit të kënaqur kur nuk erdhët herën e parë, prandaj rreni me ata që ngelin pas. Askujt prej hipokritëve, kur të vdesin, mos ja fal gjenazën. As mos rre afër varrit të hipokritit, sepse ata e kanë mohuar Allahun dhe të dërguarin e ti dhe qëndruan të pabindur deri në vdekje. Mos u josh, o Muhammed, nga pasuria dhe fëmijët e tyre, sepse në përmjet tyre Allahu kërkon të ndëshkoj ata në këtë jetë në mënyrë që të dalë shpirti duke qenë jo besimtar. Dhe kur shpallet një sure që thot, besoni Allahun dhe luftoni së bashku me të dërguarin e ti, pasanikët e tyre hipokritëve kërkojnë leje duke thënë, na lini të rrim me ata që nuk shkojnë në luft, kënaqen të jenë me ata që nuk shkojnë në luft. Zemrat e tyre janë të vullosura e ata nuk kuptojnë. Por, i dërguari dhe ata që besojnë në të, luftojnë me pasurinë e tyre dhe jetën e tyre. Për ata do të ketë çdo të mirë dhe pikërisht ata do të jenë të shpëtuarit. Allahu u ka përgatitur atyre kopshtet e xhennetit, në për të cilët rrjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Kjo është fitorja madhështore. Disa beduin erdhen me shfajësime, duke të kërkuar leje që të mos shkonin në luftë, dhe munguan ata që e gënyen Allahun dhe të dërguarin e ti. Ata prej atyre që mohuan, me të vërtet do t'i godas një dënim i dhemshëm. Nuk është gjuna të mos shkojnë në luftë të dobëtit, as të sëmurët, as ata që nuk mund të sigurojnë shpenzimet. Nëse janë të sinqert me Allahun dhe të dërguarin e ti, nuk ka vend për vërejtje ndaj punëmirëve, Allahu është falës dhe më shirë plot. Nuk ka gjuna as për ata të cilët, kur vinë të ti për të kërkuar kafsh shalimi, e ti u thua, unë nuk mund t'ju siguroj kafsh shalimi. Kthehen me sytë e tyre që u rrjedhin lot, nga që nuk mundën të gjenin gjë për të dhënë në rrugë të Allahut. Por ka vend për të qortuar ata që kërkojnë leje nga ti, duke qenë të pasur, ata kënaqen të rrinë me ata që nuk shkojnë në luftë. Allahu a ka vullosur atyre zemrat, por ata nuk e din. Kur të ktheheni tek ata, jo t'ju vinë duke u shfajësuar, thua ju, mos kërkoni falje, sido që të jetë, ne nuk ju besojmë,
sepse Allahu na ka lajmëruar për qëllimet tuaja. Me siguri, Allahu dhe i dërguar i ti do t'i shohin veprat tuaja. Pastaj, ju do të ktheheni tek ai, që i di gjërat e padukshme dhe të dukshme, e do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë. Kur të ktheheni tek ata, do t'ju betohen për Allahun që t'i lini, largohuni prej tyre. Ata janë të ndyrë dhe strehimi i tyre është gjehennemi, ky është dënimi për veprat e tyre. Ata do t'ju betohen që të jeni të kënaqur me ata. Nëse ju do të jeni të kënaqur me ata, dijeni se Allahu sigurisht që nuk është i kënaqur me popullin e pabindur. Beduinët janë mohuesit dhe hipokritët më të mëdhenj dhe më të prirët për të mos njohur kufit që Allahu ja ka shpallur të dërguarit të ti. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Ndër beduinët ka të atill që shpenzimin në rrugën e Allahut e quajnë si gjobë dhe presin që juve t'ju godas ndo një fatkeci, leti godas ata radha e fatkecis. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Po ka nga beduinët të atill që besojnë Allahun dhe ditën e kiametit dhe shpenzimin në rrugën e Allahut e quajnë si mjet për t'i afruar Allahut dhe për t'i merituar bekimin e të dërguarit. Dhe vërtet që kjo do t'ju sjell afrimin, Allahu do t'i pranoj ata në mëshirën e vet. Një mend, Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Sa u përket besimtarëve të parë prej muhaxhirëve dhe ensarëve, Allahu është i kënaqur me ata dhe me të gjithë të tjerët që i pasuan me vendosmëri e përkushtim në besim. Edhe ata janë të kënaqur me atë. Allahu ka përgatitur për ata kopshte në për të cilat rrjedhin lumenj dhe ku do të jetojnë përgjithmonë. Kjo është fitoria madhështore. Ka beduin në mjedisin tuaj që janë hipokrit, por ka edhe ndër banorët e Medinës të atill që janë këmbgulës në hipokrizi. Ti nuk i di ata, ne i dim, ne do t'i dënojmë dyher e pastaj do të kthehen në dënimin e madh në gjehennem. Ndërkaq, disa të tjerë i pranojnë gjunahet e veta, se i kanë përzier veprat e mira me të këqijat. Ka gjas që Allahu t'ua pranoj pendimin. Vërtet, Allahu është falës i madh dhe mëshirë plot. Merë nga pasuria e tyre lëmosh, me të cilën ti pastrosh ata dhe të rrisësh veprat e mira. Lutu për ta, sepse lutja jote është vërtet qetësim për ta. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Nuk e din ata se Allahu është ai që pranon pendimin dhe bamirësi nga robërit e vet, dhe se ai është pranuesi pendimeve dhe mëshirploti? Thuaj, punoni se Allahu, i dërguar i ti dhe besimtarët do të shohin punën tuaj. Së shpejti, do të ktheheni tek ai që di të dukshmen dhe të padukshmen, e ai do t'ju njoftoj për atë që keni bërë. Ka edhe të tjerë që janë lënë në pritje të vendimit të Allahut. A do t'i dënoj apo do t'u apranoj pendimin? Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Hipokritë janë edhe ata që ndërtuan një xhami për të shkaktuar dëm besimtarëve, për të forcuar mohimin dhe për të krijuar përçarje në mesin e besimtarëve, duke i shërbyer ajo si pusi atyre që qysh më parë luftonin kundra Allahut dhe të dërguarit të ti, dhe vërtet ata betohen, ne kishim për qëllim që të bënim vetëm një vepër të mirë, por Allahu dëshmon se në të vërtet ata janë gënjeshtar. Ti në atë xhami kur mos fal namaz, dërsa xhamia e themeluar në përkushtim ndaj Allahut që në ditën e parë, pa dyshim që është më e denjë për të falur namaz në të. Aty ka njerëz që duan të pastrohen. Allahu i do ata që pastrohen shpesh. Cili është më i mirë? Ai që themelet e godinës së vet
e vë në përkushtimin ndaj Allahut dhe në knatësinë e tij, apo ai që themelet e godinës së tij e vë në bregun e ngërryer dhe që rrokolliset me të në zjarrin e xhehenemit, Allahu nuk e udhëzon në rrugë të drejtë popullin keqbërës. Godina që ata ndërtuan mbjell gjithë një dyshim në zemrat e tyre, derisa zemrat e tyre të coptohen. Allahu është i gjithdijshëm e i urtë. Në të vërtet, Allahu ka bler nga besimtarët jetën dhe pasurinë e tyre, në këmbim të xhennetit. Ata luftojnë në rrugën e Allahut, vrasin dhe vriten. Ky është premtimi i tij i vërtet në Teurat, Ungjill dhe Kur'an. E kush i përmbahet beslidhjes më fort se Allahu, andaj gëzojuni kësaj shitjeje. Kjo është fitorja madhështore. Këta janë ata që pendohen, e adhurojnë Allahun, e falenderojnë atë, agjerojnë, përkulen në namaz, bien në sejdë gjatë namazit, urdhërojnë vepra të mira, pengojnë të këqijat dhe u përmbahen kufive të caktuar nga Allahu, jepu lajmin e mirë besimtarëve. Nuk i takon të dërguarit dhe besimtarëve që të kërkojnë falje për idhujtarët, qofshin këta dhe të afërmit e tyre, pasi u është bërë e qartë se ata janë banor të xhehenemit. Ndërsa lutja e Ibrahimit për faljen e babait të tij ka qenë vetëm për shkak të një premtimi që i kishte bërë, por kur ju bë e qartë se jati ishte armik i Allahut, ai u nda prej tij. E megjithatë, Ibrahimi ishte njeri i dhemshur dhe i butë. Allahu kur nuk e qonë në humbje një popull që më parë e ka uzuar në rrugën e drejt, pa ja bërë të njohër se prej qfarë duhet të ruhen. Me të vërtet, Allahu është i dishëm për çdo gjë. Një mend, Allahu t'i takon sundimi i qiejve dhe i tokës. Ai e jep jetën dhe vdekjen. Përveç Allahut, ju nuk keni tjetër mbrojtës apo përkrahës. Pa dyshim, Allahu e pranoi pendimin e të dërguarit, të muhaxhirëve dhe të ensarëve, të cilët shkuan pas atij në çastin e vështirë, pasi zemrat e disave prej tyre për një fije qenë afër shmangjes nga detyra. Pastaj Allahu pranoi pendimin e tyre. Vërtet ai është i butë dhe i mëshirshëm me ta. Ai u pranoi pendimin edhe atyre të treve që mbetën prapa atëherë kur toka sa do e gjerë ju duke ngusht dhe ju shtrënguan shpirtrat, aq sa u bindën se nuk ka strehim tjetër përveç Allahut, e pastaj Allahu u dha mëshirë që të pendohen. Me të vërtet, Allahu pranon pendimin dhe është mëshirë plot. O besimtar, friksojuni Allahut dhe bëhuni me ata që janë të sinqert në fjalë dhe në vepra. Banorëve të Medinës dhe beduinëve që janë rreth saj, nuk u lejohet të mos ndjekin të dërguarin e Allahut, as të kursejnë jetën e tyre para jetës së tij. Kjo është kështu, sepse ata që janë në rrugën e Allahut, saherë që t'i godas etja, lodhja e uria, dhe saherë që të shkelin në ndonjë vend ku do të zemrojnë mohuesit, apo t'i gjejë gjë nga ana armikut, atyre do t'ju shkruhet si vepër e mirë. Me të vërtet, Allahu nuk do të humbë shpërblimin e punëmirëve. Gjithashtu, saherë që ata shpenzojnë diçka të vogël, atë madhe, apo të kapërcejnë çfarëdo lugine në rrugën e Allahut, kjo do të shënohet në mënyrë që Allahu t'i shpërblej sipas veprave më të mira që kanë bërë. Nuk është mirë që besimtarët të shkojnë në luftë të gjithë njëherësh, por prej çdo bashkësie një grup të mbetet mbrapa, që të thellohet në mësimin e fesë dhe kështu të këshilloj popullin e vetë, basi të kthehen nga lufta që t'i friksohen Allahut. O besimtar, luftoni kundër muhuesve që gjenden afër jush dhe le ta ndjejnë ata ashpërsinë tuaj, dhe ta dini se Allahu
është me ata që ruhen nga gjunahet. Kur shpallet ndo një sure, disa prej atyre që kanë dyshim dhe hipokrizi thonë, kujt prej jush do t'ja shtoj besimin kjo sure? Përsa u përket besimtarve, atyre kjo sure u ashton besimin dhe ata gëzohen. E sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e veta, ajo u ashton edhe më dyshimin që kanë dhe ata vdesin si mohues. Val, a nuk e shohin ata se çdo vit vihen në provë një ose dy herë, e prapë se prapë as nuk pendohen, as nuk e mbledhin mendjen. Kur shpallet do një sure, që u tërheq vërejtje, ata shikojnë njëri tjetrin duke thënë, apo ju sheh ndokush, pastaj largohen, Allahu i shmang zemrat e tyre, sepse ata janë njerëz që nuk kuptojnë. Tashmë, ju ka ardhur një i dërguar nga gjiri juaj, ati i vjen rënd për gjunahet që bëni ju, ju a dëshiron të mirën me gjithë zemër që ju të shkoni rrugës së drejtë dhe është i butë e i mëshirshëm me besimtarët. Nëse ata largohen nga e vërteta, thuaj, më mjaftën Allahu, s'ka zot tjetër përveç ti, unë mbështetem tek ai që është zot i fronit të madhë.